Jo, kritika vazhdueshme e vetëvendosjes për temi për këto projekte të mëdha të rrugëve, për dallaverët që janë aty e të tjera. Atëherë kur nuk punon, ti mirësh me ata se s'mundesh mi të kalu punën e tyre. Dhe kjo qeveri nuk mundet me na të kalu me punët e mira që janë bë. Po shifet, ju e patë edhe vlerësimin e Bankës Botnore, që ka, e tha progresi 10 vjeçar, dhe tani ku po del. Në thot, nuk ka filluar bota me këta, as me qeverisjen Kurti, por mendoj që këta janë të degradu për çdo ditë në qeverisjen e vendit. Po bisedojmë shtrut. Më tregoni ju, nëse keni informacione, një investitor strategjik që janë zëtu. Më tregoni për investime të huja në Kosovë. Më tregoni që cëdhi ke qaj zhvillim ekonomik. Apo për post që njerëzit do thot më të largu 60,000 qytetarë edhe me dalë zavendës kryministri. Se 60,000, tash se dikush për opozitët pa të dhe 100,000? Ja, unë po e thamë sepse s'ka shifrat sakta, pe e marë mesatarën. Pa pak janë 60,000, 70,000, edhe me dalë zavendës kryministri me thonë, po, kjo është normale. Po, është trend. Është trend i ikjes. Ma, do thotë nuk kanë përgjësi as ndaj qytetarëve, as ndaj vendit, e as ndaj zhvillimit ekonomik. Dhe mund them lirshëm që do të mbahet mend kjo qeveri për mos shpenzueshmërinë e buxhetit, edhe ata që e kanë shpenzu, e kanë shpenzu për interesa personale, individuale. Sepse aty ku i ka ra tamam... Për shembull? Për shembull, ta marrim një infrastrukturë. Aty ku i ka ra tamam, aty ka bo aneks kontrata, aty ka vazhdu, edhe pse ende s'ka vazhdu asë një projekt madhor. Është do buxheti për autostradën e Gjilanit, për rrugën Dolc Gjakov. Që pe bojmë një shëtitje në për rrugë Kosovës, e i shef, edhe Gjakov. Normalisht pra, edhe i Rakuza. Edhe për Gjakov, për shembull, ku mundet me thonë që s'ka pas elaborat të shpronësimit. Që dha rrugë mundet me mu të ndëru pa elaborat shpronësimit. A ka pengesa, ka me pas zdoherë. Dhe nëse ne nalemi që mos të fillojmë asë një projekt edhe t'i presim krejt komplet ankesat, do thot mos ka mos krytë kërë. Përshka shpronësimi su kryi rruga për Mitrovicë. Fal, ne kemi pas, une kom gjetë dikun 10% të shpronësimi të autostradës. Për Shkup. R6. 10%. Gjatë në ndërtimit janë shpronësu, janë pagu... E përshka ndohë për Mitrovicë, ose edhe për Pëdujevë është i një problem? Paramendo, është fondi i Arab për Mitrovicë. 60 milionë pa të konë. Kur kom ardhë dhe kom njësë atë rrugë, i kom gjithë të plunosura, gjithë tha projektet. Jo, të plunosura e në ende. Dhe tani, që ka bo, e ka ndërprej edhe kontratën tjetër, dhe unë nuk di ku do të mbaron ajo rrugë. Apo në cëdhen ko, pe marrë me edhe për Pëdujevë, unë e kom thonë edhe kur kom qenë minister, ka pasë probleme saj përket shpronësimit, sepse janë drejtat e qytetarve, prona është të shajtë, mirë po që kemë pasë fillu me intenzitet bukër të madhë që me kryat rrugë, por dhamë dorheqje dhe aty kam betë. Merët gjitha rrugë në regionale, që janë përgjësi e Ministrisë e Infrastrukturës, rrugë nacionale, të interesit nacional, kur kundë s'jemi. Amo bashkë s'kanë leviz, hitë që 2 vjetë e gjystëri. Tani, asë kjo rruga për Prizren, asë në Tetove, kjo tjetra... Morë asë që janë në horizont që munisë. Dhe tani fillojnë e flasin... Kjo marveshja për portin, Hekurudhën... Hekurudha tashë, janë vetëm fjalë të kësaj qeverie dhe jo punë. Dhe këta kanë menduar që si të vinë këtu, këta kanë me bo qudira, po ja që tani po pajtohen që nuk është aq lehtë me qeverisë, nuk është aq lehtë me hudhë. Publikisht po pajtohen.